friends, welcome back and happy Friday. Today it's Vlogmas day 12 and December 12. Kështu që pa humbur kohë po fillojmë edhe një video tjetër. Po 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 po. Ja ku jemi kom vesh sot. Qëto e komplet janë me qëto trener ka qështu. Ah, qëto duna me qitë për milo. Edhe, mo, sa bukur po duket qështu. Dhe ja ku jemi këtu. Today, okej. Kështu, që ti tash po të tregu, po punon një bager, po hik dhe prap. Mo. Edhe, duhet me dal, me këqyr, nuk po di që aty tavolina, a me ndru, a mos me ndru, qa me bo, por të shohim si do t'ja bëjmë. A me ble drita më për Valentine's Day, apo jo, e kështu me radhë. Today it's uh, Santa Maria di Guadalupe, po, edhe tomorrow Santa Lucia. Kështu që të shohim Santa di Guadalupe e kom, e vendos një herë që aty, nalt e mas ne e shohim si do t'ja bëjmë. Po, mas pari, Advent calendar. Okej, ja ku jemi 12, edhe today, Vlogmas day 12. Ja se kemi po të gjithën. Mo, yes. Kemi kry. Qëtu shiko si po bëhet, e këtu du me ndryshu qëto edhe që kë qëtu shiko. Ma Qa po bën? Shiko këtë këtë pjesën këtu e ka hik dhe e hiki uh, pema që ke këtu. Shumë keq për shkak se shishim ndonjëherë uh, ato Ma, shkoj. Uh, e shishim fletat, i pat fillu mu rrit dhe i larguam të gjitha pemë, kështu që më nuk kemi pemë nga këtu. Shumë keq, shiko. Ma, okej. Uh, du me marr advent uh, chocolate. Advent chocolate. Dhe kështut. Ja ku e kemi advent chocolate. Me dhe, me dhezë edhe dritën, ma mirë. Edhe day 12. A peshini ku day 12? No, 14. 11. Mama mia. Që kjo çfarë numri është? No, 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 no. Qëto janë të hapuna të gjitha. Uh, day 12. Ja ku është te home. Uh, home, another home. Yeah! Shiko, shtëpia e bukur. Do të thonë që home te kjo. Home këtë. Shiko se sa interesant se si e ka bërë që të bredh. Shumë më pëlqen. Shumë e bukur, fantastike. Vetëm me këto. Ue, ue, ue. Jemi këtu jashtë tani. Përsëri te parku. Prap te parku. I kam syzat tash duna me hik për shkak se ishte dielli më herët, por u vrontua tani dhe të shohim apo do më nejt vetë si vronta apo edhe ma qelë. Kështu që ja ku jemi te parku prap dhe kështu. Ja shiko se si është. U bo me re edhe dielli ishte këtu. Por hyri mes reve. Shiko se si është. Edhe kjo pjesa këtu. Kështu që ja ku. Ja ku jam në shtëpi këtu edhe erdha pas eh, Kështu të kom dhezë qëto drita qëto po rinë gjithë mirë, e, qëto të bredhit si kom rregullu, po po këqyri qëto New Yorkun, e, Fifth Avenue, e cila është bukur, i kanë rregullu e, dhe po shikoj. në internet kështu. Uh, do t'je kemi uh, today is Santa Maria di Guadalupe, edhe po bëjmë festën e Santa Maria, që është një celebrim, një lutje edhe po ju tregoj se si është. Okej, e kemi vendosën today këtu te altari i Santa Claus dhe ja ku është Santa Maria di Guadalupe dhe ja ku i kemi këtu o Santa Maria di Guadalupe prega per noi. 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 Ja ku është edhe today kështu dhe pastaj uh, tonight e vendosim edhe uh, po e vendosim qështu pak ma këndej si këto, si këto, edhe dua ta vendos të për shkak se i kam marrë nga uh, manastiri i Santa Maria së fjetur, kështu që po e vendosi këto këtu dhe është tamam kështu një altar i bukur i mirë, fantastik i Santa Maria di Guadalupe. Kështu që ja ku është edhe e këto pra, kështu Santa Maria di Guadalupe, tomorrow Santa Lucia. E mia, mi ndodh 5 minuta e kërkova. I thash, oj, pa dashur ty nuk urrej, nuk ta kam inati, nuk të respektoj, po të lutem do nga 5 minuta po mos Po shumë zoni. Mama, Dhe bredhin këtu, edhe i bredhi duke zi kompira. Mama. Edhe patate të ziera, not. Ja, dhe patate të ziera. Qysh të, edhe çka dojmë na me ongër. Dış yakar. Mm. Uyumak. Kështu, Evet, makni. Evet. O yani. Hani tatilden eve döndüm. Yorgunluğunu atayım. Yani nasıl atarsın o yorgunluğu? Tamam o zaman öyle soracağım. Okej. Është mirë e rregullume. I kam shel qëtu. Është vonë edhe do është tani me përfundu videon shkak se shikundi tash emisionin. Qëtu, qëtu po i rregulloj. Dritat janë dhezën të në ondë edhe qëto në 24. Po du me vendosën. Qështu të poshtë 25, 24. Jashtë është ftoft edhe du me këqyr filma, me përfundu videon, edhe me ra me flajt është ora gati 2 e mëngjesit. Uh, so, qështu? 50 që edhe me shku, me përfundu, shiko, ora është gati 2 e mëngjesit, vetëm e kena shiku një emision edhe jo me pijama, qëtu e kom pi një çaj, me pe mbylli derën edhe pe përfundoj videon. Kështu të... Nuk është video e gjatë përsëri për shkak se nuk kemi pas diçka dhe nuk e di tomorrow e kemi Santa Lucia Day, today kemi pas eh, Santa Maria di Guadalupe edhe kështu. Shiko tani kanë fillu filmat me ma, me gjërat e festave të fundvitit, të thandi me festat e fundvitit edhe po i shikojmë. Shoh edhe po bie edhe unë më flajt. Uh, nuk ka shumë uh, vetëm dua t'ju tregoj që është edhe këto kanë fillu me festat e fundvitit, shko me këto topa, me këto gjëra dhe kështu. Okej. S'po di jam i vendosën, e, qëtu i kom vendosën pallomat qëtu që janë qështut edhe me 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 qëtu nuk e di a ju kom tregu që i kam marrë. Okej, ba, e hap qëtu. Qëto palloma nuk e di a ju kom tregu. Shiko se sa të bukura janë, sa të mira, fantastike. Janë shumë të mira. Shiko sa të bukura janë me tree edhe me gjana të tjera këto të bukura, fantastike, por nuk i kom tregu. Edhe nuk e di a mi qitën aty, apo mi qitë për New Year. Kanë mbet edhe këtu. Ke shumë të mati të vjetra. Kështu të pra, pa e përfundojmë videon. Okej, kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video gjithë ju që i pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me day 13 Santa Lucia Day.